duke e sjell, kështu gjithnjë më afër Ballkani Perendimor me tregun e vetëm të BE-s. Paketa e investimeve është strukturuar për në disa fusha teje të rëndësishme kyçe për ne, disa fusha të cilat ne e kemi theksuar në bashkëpunimin me ju. Ne nuk jemi këtu për t'ju treguar se cilat duhet të jenë përparësitë apo prioritetet tuaja, por jemi këtu për të bashkëpunuar me ju për të gjetur pikrisht ato përparësi me anë të cilave do të krijohen vende pune, më shumë rritje ekonomike, dhe për këtë arsye ne kemi biseduar me të gjitha vendet e rajonit dhe kemi kuptuar që sfidat më të mëdha kanë të bëjnë me transportin, energjinë, mjedisin, fushën digitale, sektorin privat dhe rinin. Këto shikojmë ne si fusha të cilat kanë një potencial madhor për të dhënë kontribut shumë të rëndësishëm për rritjen ekonomike dhe për vendet e punës në tregun e punës. Plani investimeve ekonomike tregon fare qartë këtë paketë investimesh të konsiderueshme. Ne kemi për synim që të mobilizojmë 9 miliard euro me anën e granteve dhe kjo me anën e instrumentit të ardhshëm të asistencës së paraderimit 3 në mënyrë që të jetë konvergjenca ekonomike e rajonit. Përveç kësaj, kapaciteti i investimeve të rajonit duhet po ashtu të ushqehet nga një mobilizim i një mekanizmi të ri garancie për Ballkanin Perëndimor, me synimin që të arrihet një potencial investimesh deri në 20 miliard euro. Kjo do të sjellë të mira të konsiderueshme për rajonin, për qytetarët, për bizneset, për ekonominë, duke përfshirë këtu natyrisht edhe Shqipërinë. Sa u përket investimeve, plani merë parasysh mbështetje në disa fushat të cilat janë të rëndësishme për Shqipërinë. Pra, për transportin, korridori blu i cili do tjetë në bregdetin Adriatik, po ashtu korridori mesdhetar në fushën e energjisë, gjithsesi fjerëzën, por edhe avancimin e ndërtimit të skavicës dhe një pjesë të fier florës pra si edhe të gjithë pjesës Adriatikut në bregdet. Po ashtu edhe sistemet e integruara janë në formë paralele dhe natyrisht këto flasin edhe për landfillet si edhe për skemën digitale. Paketa do të japë themelet për natyrisht për një pjesë e cila do tjetë e qëndrueshme, novative dhe për ekonomi pra të cila do tecin për para me sektor privat të cilët janë gjithnjë më shumë dinamik. Ne shikojmë këtë rajon si një rajon i cili ka potencialin për të qenë një qendër investimesh.